Pasyra e shtypi të kësaj të marte, të datës 15 nëntorë 2022, do të filloj me gazetën shqiptare. Titulli madh i kësaj gazete për ditën e sotme, Sporti i Durrësit thellohet skandali, kompania 850 milion euro fitim neto. Zbulohet plani i biznesit, të ardhurat shkojnë 3.2 miliard euro gjithsej, dëndësia e popullsisë do jetë 3 herë më e lartë se Hong Kongu, Meta, Babzi dhe pastrim parash, rilindja 600 milion euro dëm bugjetit, për më shumë në faqen 3 të gazetës shqiptare. Rama Kovacevski mblidhe në Shkup, dy qeverit jemi bashk në rrugën europiane në shkruen marveshjet. Takimi i përbashkët në Maqedoninë e Veriut, kreu qeverisë, procesi Berlinit është lokomotiva që të roqi vagonet, por Ballkani i hapur do të mbetet, për më shumë në faqen 2 të gazetës shqiptare. Opinionet e ditës sotme në këtë të përditshme, fillimisht nga Gjergj Meta, makthet e ëndrrës europiane në faqen 20. Në faqen 21 nga Gim Nesho, 4 mesajet e qarta të opozitës në protestën e 12 nëntorit. Shkrimet të tjera, hetimi, informatori para drejtësis, dy kolegët që ingecën kokainën e kete Vasil Shanto në faqen 6. Hetimet zbërthet skema e mashtrimit me call center në Shqipëri, merrin 400 euro në minut në faqen 5. I rikthemi zhvillime politike, Berisha protesta 12 nëntorit, akti i kthesës së madhe, kryetari Partisë Demokratike, Porti i Durrësit vjedhje të mërshme me letra false. Qeveria është monizëm, qeverisja është monizëm, erdhi koha të rrëzojmë ramën nga pushteti në faqen 4. Shifrat e migracioni rekord në Britani, 972 vet me 22 varka, kaluan kanalin e Lamanshit në vetëm 24 orë në faqen 4. Pyojmë tani me titull kryesor të gazetës Panorama. Koncesioni i ri, lekaj fjer, 320 milion euro për zgjerimin e rrugës. Ministria e Infrastrukturës shpallet fituesi kontratës koncesionare për ndërtimin, operimin dhe mirëmbajtjen e aksit rrugor lekaj fjer, segment ekzistues i cili do të pësojë zgjerim dhe rritje të standardit të rrugës. Kostoja për kilometër shkon në 7 milion euro, ndërsa parashikohet edhe vendosje pagesës për këtë segment. Për më shumë në faqen 8 gazetës Panorama. Projekti i portit të Durrësit, Berisha, Edi Rama dhe Luzim Basha kanë 60% të aksioneve. Kreu i Partisë Lirisë, skem tipike pastrimi parash, do qarkullohen 3.2 miliard euro në faqen 4 dhe 5. Marveshjet pas mbledhjes së dy qeverive, Edi Rama nga Shkupi, marrëdhëniet tona kur më të mira se sot. Qeveria e Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut në mbledhjen e dytë, avancimi i korridorit të 8 Hekurudhës, bashkëpunim për energjinë, për më shumë në faqen 2-3, në foto një nga momentet e mbledhjes së dy qeverive shqiptare dhe asaj të Maqedonisë së Veriut. Marveshja me Francën drejt Anglisë, 972 persona vetëm të shtunën dominojnë shqiptarët në faqen 10. Në Tiranë legalizime 300 emra të rinj që marrin tapin në faqen 14. Akuza financave koncesionet Petrit Vasili nga 228 qeveria pranon se kanë në kontroll vetëm 65 kontrata në faqen 7. Dosje nga periudha e komunizmit si kapën ethet e floririt të fshehur në Valbon e Kurani Sajnë dhe krerët e sigurimit rëfimi i Skënder Halucit, për më shumë në faqen 18 dhe në faqen 19. Opinionet e ditës sotme në gazetën Panorama, 4 mesajet e qarta të opozitës në protestën e 12 nëntorit nga Gim Nesho në faqen 21 dhe nga General Piero Ametaj në faqen 20, Vučić nën rënojat e perandorisë putiniste. Vijojmë tani me titull kryesor të gazetës Fjala. Edi Rama Ballkani i hapur është i përjetshëm, marrëveshjet e dy qeverive. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama dhe i Maqedonisë së Veriut Dimitar Kovacevsku pas në shkrimit të marrëveshjeve dyfaqe komentuan zhvillimet në Ballkan dhe Europë. Edi Rama mbrojti idenë e vijimit procesit Ballkanit hapur ndërsa samitin e Berlinit e konsideroi të përkohshëm. Për më shumë në faqen 4 në foto kryeministrat e dy vendeve. Në kryet gazetës Fjala nga Kosova, Vjosa Osmani, data e zgjedhjeve në Veri mund të jetë 18 dhjetori në faqen 5. Kundërshtimi, Partia Demokratike patit në gjykatën kushtetuese koncesionin e Butrintit në faqen 3.
opinion, Gjermania kërkon partner të ri në biznesi, larg nga Rusia dhe Kina në faqen 7. Reagimi, Basha bëhet i gjallë, Sali Berisha non grata me thes mashtrimesh. Pas shumë javë sheshtje e ish-kryet demokrati Luzin Basha ka reaguar dje duke sulmuar para arsin dhe pas arsin e ti, Sali Berisha pas i ky fundit, aludoj se pas ndërtimit të portit të Durrësit, fshihet Rama dhe Basha. Si pas Bashës, trekënçi i Bermundës është i pandarë në korupcion, lidhje me krimin dhe minim të demokracisë. Për më shumë në faqen 3 të gazetës Fjala. Një tjetër dosje në suplementin histori të kësaj gazete nga faqja 9 dhe në faqen 12. Shqiponjat, Isa Rapaj, komandanti emër mirë i shkollës aviacionit nga Vladimir Duraj. 12 nëntor 1928, krimet e luftës, 7 ushtarak të lartë japonez dënohen me vdekje. Do vijojmë tani me titull kryesor të gazetës Standard. Afera e portit të Durrësit, skem tipike e pastrimit të parave. Meta, operacioni me qarkullim prej 3.2 miliard euro, financohet vetëm 130 milion euro nga bankat dhe aksioneret. Për më shumë në faqen 3, në foto kryetari partisë Liris. Do të grabisë opozitën. Berisha, nëse Rama mendon të konfiskoj flamurin e PD-s, demokratët do futen në betej për jeta vdekje në faqen 4. Projekti i Soros, Rama nuk i ndahet Open Balkan, procesi i Berlinit nuk do tjeti përjeqëm. Balkani, po, në faqen 2. Koncesionet e rrugve prej Floriri, Ministria Balluku, 320 milion euro për rrugën Lekaj Fjer, e cila është e asfaltuar. Tarifa deri në 2 euro, shpallet fituesi i koncesionit 320 milion euro Lekaj Konjat Fjer, rruga me pages, në faqen 9. U drejtohet votuesve, Ilir Ali Mehmeti zgjidh ofertën më të mirë për veten tënde, qoftë në primare, qoftë në 14 maj në faqen 6. Petrit Vasili, vjellja vazhdon nga 228 kontrata koncesionare, qeveria kontrolon vetëm 65 prej tyre në faqen 4. Financial Times, varfëria nxit tek sodin masiv të shqiptarve, opozita ka dalë masivisht në protest në faqen 6. Opinioni për sot, edhe në këtë gazetë firmoset nga Gimnesho, 4 mesazhe të qarta të opozitës në protestën e 12 nëntorit në faqen 12. Në kryet gazetë Standard, e firmosur nga 36 deputet, PD çon në kushtetuese koncesionin e Butrintit, Ina Zhupa shkatron trashëgiminë kulturore në faqen 4. Nën kryetari i Partisë Demokratike Luciano Boçi futet në primare, kandidon për bashkinë e Elbasanit, ja kanë borë qytetit në faqen 5 të kësaj gazete. Vijojmë tani me titull kryesor të gazetës Tema. Titulli madh i saj është Funeral apo protest? Analizë për tubimin e 12 nëntorit të Sali Berishës dhe Ilir Metës. Në foto është kryetari i Partisë Liris, teksa mban fjalën e tij në këtë tubim. Dështimi spektakolar i primareve në 45 bashki, askush nuk ka interes të kandidojë për Berishën dhe Metën në faqen 5. Nga korruptimi, kërcënimi, elmimi, tek lehtitja, të gjitha tentativat për të rëzuar dëshminë e luftareqit për vrasjen e Bushme në faqen 6 dhe 7. Dosje nga periudha e komunizmit, debatet e panjohura të Enver Hoxhës, Kadri, dokumentet që ju i dhat KGB sovjetike i pa Hrushovi që më provokoi duke me thënë ju keni vrarë Liri Gegën me barë. Për më shumë në faqen 10 dhe 11. Në kryet gazetës Tema, heshtja e turpshme për dhunën ndaj gazetarit Adriatik Doçi në faqen 3. Ju flet Grita Duma vetëm se e nis me një gënjeshtër të trash në faqen 4. Po ashtu sot keni rubrikën satirike Antena brenda familjes, Muli i shqetësuar nga replika e Lulit me doktorin për portin e Durrësit. Editoriali për sot firmoset nga Merobaze dhe titullohet Përse po emigrojnë njerëzit e foltores nga parlamenti drejt bashkive në faqen 8. Nga Ilir Yzeiri në faqen po 8, Adriatik Doçi dhe heshtja e Karagjozve që na ruajnë lirinë e shtypit nga Edi Rama. Ben Andoni nga shiu i dhunshëm Basha në breshrin anemik Berisha Meta në faqen 9. Do vijojmë tani me titull kryesor të gazetës Koha Ditore. Borel, po përballemi me krizën më serioze e Kosovë-Serbi në 10 vitet e fundit. Bashkimi Evropian i alarmuar për situatën në veri.
Mund themi se jemi duke u përballë me krizën më serioze, të rrezikshme që nga viti 2013, pra në 10 vjetët e fundit, ka thënë Borrell, te ka komentuar situatën në veriun e Kosovës. Të dyja palët duhet tregojnë urgjentisht gatishmëri për të ecur para dhe të ulin tensionet. Për më shumë raporton Saranda Rama në faqin e parë vjuar në atë të tretë. Foto e ditës, pavarësisht dinamizmit procesit Berlinit për kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama, Ballkani i hapur do të vazhdojë si nisme rajonale. Pas mbledhjes përbashkët të dy qeverive, asaj të Maqedonisë Veriut dhe Shqipërisë që u mbajt në Shkup, Edi Rama ka deklaruar të hënës se Ballkani i hapur, në cilin Kosova refuzon të përfshihet, është njësi jetësimi e procesit të Berlinit. Opozita kritikon projekt buxhetin për vitin 2023. Projeksionet buxhetore për vitin e arshëm të njëjtën do të shqyrtohen në kuvend. Raporton Sanie Jusufi në faqin e parë vjuar në atë të katërt. Arzana Kraja përkujtohet si idealiste dhe krijuese unike në faqen 11. Në kryet gazetës Koha Ditore, Veriu në zgjedhjet e jashtëzakonshme më 18 dhjetor në faqen 2. Studimi 1 dhjetori, data e fundit për liberalizim në faqen 4. Arestohen aktivistët e Orkas pas një aksioni kundër plagjaturës në faqen 5. Prezidenti kinez i gatshëm të bashkëpunojë me Joe Biden në faqen 6 të gazetës Koha Ditore. Pasqyrën e shtypit do të vijojë tani me titull kryesor të gazetës Koha. Europa, destinacioni i Shkupit dhe Tiranës, mbledhja e përbashkët Maqedoni-Shqipëri. Dje në Shkup u mbajt një mbledhje mes qeverive të Shqipërisë dhe Maqedonisë. Kryeministri Dimitar Kovacevski në fjalimin e tij tha se marrëdhëniet mes dy vendeve janë në nivelin më të lartë të mundshëm. Kryeministri Edi Rama tha se bashkëpunimi mes dy vendeve është i domosdoshëm. Një herit ai thuri lavde për Artan Grubin, i cili tha se është shqiptari më i mirë në mes maqedonasve dhe maqedonasi më i mirë në mes shqiptarëve. E falenderoj atë për procesin negocues mes dy vendeve. Për më shumë në faqen 3 të gazetës Fjala, në foto kryeministrat e dy vendeve. Hyxhym pas paneleve diellore në faqen 4 të gazetës Fjala e Shkupit. Në rubrikën Globi, a e dini se sklaveria ende lejohet në Shtetet e Bashkuara, në faqen 8. Nga rajoni, Bashkimi Evropian me propozim të ri për dalje nga kriza, në faqen 7. Në rubrikën aktuale, alternativa e Çajirit kërkon shkarkimin e ministrit Sali në faqen 2. Inflacioni me xhepat bosh në për kafene në faqen 4, për 3 vite, 3.660 sulme nga qente nda cak në faqen 6. Analiza, kuptimi Amerikës mes mandatit në faqen 10. Po ashtu, sot do të keni dhe suplementin Koha për studime nga faqja 12 dhe në faqjen 15, titulli kryesor, shkaqjet kryesore të dhimbjes kronike. E fundit gazet për sot është Panorama Sport. Broja Trump para Italisë, Aslani, kënaqim tifozët. Alarm për sulmuesit e direja thret Skukën dhe Carën për dy misoret e radhës, dëmtime dhe refuzime nga klubet, Gjimshiti dhe Balliu nuk vinë në faqjen 13. Partizani feston në shtëpinë e re qiras Skuka me një dopio, Demat kapin Tiranën. Partizani Bylis ka përfunduar me rezultatin 2-1. Në foto është pikërisht Skuka, teksa feston dy golet ndaj Ballshotëve nga faqja 2 deri në faqen 3. Speciale nga shkrimtari Besnik Dizdari, nga Sefedin Biçaku 1938 tek Luiza Gega 2022, është një dosje nga faqja 10 deri në faqen 11. Përmbysja e rzeni një mrekulli, Teuta mbetet në koma në faqen 4. Nga kategoria e parë, korabi thyen Skënderbeun, Luzi nuk është aq i vogël në faqen 8 dhe 9. Gurishta, Vllaznia i merr Superkupën Tiranës, Krenaria kapiteni Shkodran me Bardh e Blut meritoni më shumë, Kombëtarja ëndër e realizuar në faqen 6 dhe 7. Treneri kampion Urges Shej, kritika sulmit janë individualist në faqen 6. Vijojmë me sportin në Europë, mbrojtësi i Gjermanisë, Rudiger, acaron pancerat, nuk besoj tek botrorin, faqen 16 dhe 17. I shkel syrin Paris Saint-Germain, avokatët në skenë për Ronaldo, në gjob 1 milion dhe largim, në faqen 14 dhe 15. Inter, Marota, nuk e lash Juve në prej cërështatës, besoj tek titulli, në faqen 19.
Juventus, Chiesa, dëmtimi dhe jashtëbotrori, 2022-shi, një makth në faqen 18, dhe Milanisti Tonali ndihet i shtrydhur, pushoi pas Shqipërisë në faqen 20 dhe 21. Këto pranë titujt kryesor të gazetave për ditën e sotme, me njëherë fjalën kolegës Romina Brau.